Arben Pjeqi, me grad nën komisar, oficeri policisë Durrësit prej 34 vjetësh, është vetë vrarë brenda në zyrën e tij në drejtorinë vendore të policisë Durrësit. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur rreth mesditës, ndërsa kanë qenë familjarët e tij, kryesisht bashkëshortjet, ata të cilët dhanë alarmin se 56 vjeçari nuk u përgjigjej më thirrjeve telefonike. 56 vjeçari ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike prej ditësh, pasi është njohur me një vendim gjyqësor nga shkalla e parë e gjykatës së Durrësit, ku ai dënohej me 40 orë punë me akuzën e plagosjes së lehtë. Ngjarja ky e ndodhur në vitin 2022 në qytetin e Kavajës pas një grindje që ka patur me komshiun e tij. 4 ditë më parë, Drejtoria e Përgjithshme Policisë së Shtetit ka dërguar një shkresë zyrtare në Drejtorinë Vendore të Policisë së Durrësit, ku kërkohej masa disiplinore me 40 ditë punë në komunitet për oficerin e policisë Arben Pjeqi. Burime nga policia e Durrësit bëjnë me dije se ky vendim nuk i ishte komunikuar zyrtarisht 56 vjeçarit, por dyshohet se ishte njohur me vendimin përmes burimeve të tjera. Kësaj Arben Pjeqi në kushtet e depresionit për penalitetet që sjell vendimi i dënimit të formës së prerë që e pezullonte nga puna në policinë e shtetit, ka ndërmarr aktin ekstrem duke i dhënë fund jetës me armën e shërbimit në ambientet e zyrës së tij në komisariatin e policisë Durrës. Arben Pjeqi, baba e dy fëmijëve, ka shërbyer 34 vjet në policinë e shtetit. Për zbardhjen e plotë ngjarjes është krijuar një grup i posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë së Durrësit dhe oficerëve të policisë zyrtare të prokurorisë.